Vjen një moment një jetë ku shumica nga ne martohet. Historia jonë është shumë e thjeshtë, e zakonshme. Ne jemi njohur në dasmën e një miku tim. Tuheshim shumë, dhe nga do që shkonim bënim dashuri. Na, të Kazanova im. Nuk e kam idenë se çfarë më tërhoqi te ky. Po vërtet, çfarë ishte në dy njerëz lidhën jetën e tyre? Hajde të çojmë në shtëpi. Unë do të çoj në shtëpi. I ke qenë nga më të mirët e kam pas në herë këtu. Se sa të troqa me nopër mu? Unë kam atë drejtë, jam gruaja jote. Se ti pëse s'të besoj dot. Pëse s'të vjen zorë. Ti mund të flesht a unë, sa unë dhe. Pse? Jo. Dua. Ku po shkon ti këtu? A ti ku shkoj për ditë me zemrën punë.